Gjakova mirëpret këtë të mërkurë qeverinë shqiptare dhe atë të Kosovës në mbledhjet e tyre të nëntë të përbashkët. Është herë e tretë që Edirama ulet kështu për ball Albin Kurtit, në një format i cili kurrë nuk ka pasur shkëndija dashurie, e megjithkëtë asnjëherë nuk ka pasur krize kaq të forta si këto të tanishmet. Mirpo zyra e Edirames përmes këshilltarës së kryeministrit Odete Barbullushi hedh poshtë dyshimet se përplaset për asociacionin mund të dështojnë mbledhjet e dy qeverive. Pres një mbledhje shumë produktive dhe pres një bisedë dhe një diskutim shumë të pasur. Nuk është as pak hipokrite të flasim për përfitime të cilat ndjehen nga qytetarët. Çështje apo një debat në lidhje me asociacionin apo në lidhje me dialogun kanë qenë në fakt bashkëshoqëruese. Prandaj nuk është diçka e re dhe nuk është diçka që do të influencojë tonin dhe diskutimet e nesërme. Dy kabinetet do të firmosin 13 marrëveshje, teksa 39 të tjera të firmosura më herët i janë në zbatim. Një marrëveshje për lehtësimin e qarkullimit dhe tregtisë së produkteve me origjinë shtazore dhe një tjetër për njohjen e certifikatave në mënyrë të përshpejtuar dhe bashkëpunim të thelluar mes autoriteteve tona të sigurisë ushqimore. Për lehtësimin e mëtejshëm të qarkullimit të njerëzve dhe në fakt aplikimin asaj që ne e vendosëm në mbledhjen e fundit për hapjen e qarkullimit ose kontrollit vetëm në bazë random, ne po përpiqemi që këtë lloj praktike ta zgjerojmë përgjatë gjithë vitit, duke mundësuar kështu vetëm kontrollet të rastësishme. Në mesditë Edirama dhe Albin Kurti do të dalin përpara medias për të përballur me njëri tjetrin në një duel që do t'i vendosë ata më shumë se sa për krah përballë njëri tjetrit, duke luftuar me erat perëndimore që kanë në dorë fatin e kombit.